Do ashta me hap pak debatin e pulës edhe gjelit. Po, që i përmendë, po, se e moti s'kena vojnë. Ashtë për mu e quditshme edhe ka të bëj me trunin, dhe ne duhet si njerë, si qenje humane me nëzirë kuptim për i kësaj pune, pse pula sluturan. Hezin e ka, hezin e ka të budalës. Do me thonë, fort hez ka. Po, diçka është e trunin, a pedin, do me thonë, e nol. E gjumë prej katit parë, për shembol, a diçka i banë, ta-ta-ta-ta-ta, edhe bjenë poshtë. Po, pa problem. Po, gjeli kënon si idiot, do me thonë, ta-ta-ta-ta, do me thonë. Bjenë të fekt. Krej, deri ka, bjenë të fekt, që shkoj. Deri të bjenë të fekt të në situata tjera, që mështë... Ja, të knu ka. Po, edhe të knu. Të knu e kom pa. E kom pa. Si me nxjerë për rrymë. Po, duhet me qenë diçka që s'fluturan. Unë e jem për një analizë të kësaj qështje. Po, në situatë përjetu me pullën të fluturu e kam. Po. Po, se kam të filmume. Po. Shama da e kam një qenë në shpe. Idioti, kër e marrë me qitë për nevoja fiziologike, kësi se në qenë ato, më ne kam dë pullat një këshis për balë. Po. Dë më thënë, aje shkreta e qarë da për shpistene. Po. E si e ka pa krytë drejt në ta, jo që fluturoj, po ja dha kejtë. Po jo. Ajo mu qunja gjys metre qunë. Jo, jo, u qunë kajja 3-4 metre, u qunë e shkaj një kujtë pasha zotë. 3-4 metra. 3-4 metra. Para me e, dhe në që është taj kulmi i kujshis. 4 metra sa shpia është. Kulmi i kujshis, mi kulm hypi. A vëdhen, vati veç zori kë. A vëdhen, se për qenit. Po ma le për toke pra. Unë e se di për qente për këta, po unë e pullat i pres me goj. Po, jo me skar i gatshëm, ma dhe në kërë. Gatara. Po se ma e pësat ujnë e pacet. Bile, ky ka raste që veç e ka punë krap, krap, krypte, hop, në shtë e kështu. Ja, duhet me pastru. Kër im konë fëmi, në një vend të dajte mi... E ka pulla gjallë që e kërë. U vjedhë pulla. U diqë, u konë, u vjedhë një pulla. Oke. O normal se pistër piki. Po. Kjo alon që ato. Edhe na i na konë shumë klasa 5-6, ta din diçka me plot familjare, njerës. Edhe kemi po nana që shpe pjekin pulle, na ne i knej, po na veç kishim harru, adin, mi janë zirë ato. Bre, i thojsha, hej, mami kure bëni vjen i Ramir, kësoj sotu jarë dhe Ramir, adin, o diçka sotu bo. E u munu me ato ona shmir, adin, po kur hinëm ka... Pjesa e asaj që fatosi nuk i ka, e që reshkën shumë mirë, te pulla, reshkën, si është me thonë, krokanosën. Krokante. Po krokante bon, e tani aty është përthej. A nuk do me thonë që se ka ndër, kime që ka pastru, ka vazhdu. Ja, smojtëm, ja. Përbes tani keme e vjedhëm një veç të ashtu rajtë. E viqin e pastrume. E pastrume, viqin. E që shto që? Parim dirë shumë për Barcoleta dhe këto ndodhinat. E valojnë, nuk pëlujmë në naj stara. Kallë të mërë diska? Zdi, nuk dhe, jas dhe një. Pa mikrofon është, për qatë.